Po t'ja po të thënë një lajmë, kemi fituar dy projekte tjera me Bashkimin Evropian, në partneritet me Komunën e Unikut, që besoj në momentin që ato do t'jenë në eficiencë, sidomos njëri do i kushtoj, pakën do i kursej e Bashkimin Mirëdit, mbi 170.000 euro në vit. Momentin që, pra, ndërtimi i një stacioni fotovoltaik për të ruajtur dhe për të kursyer shpenzimit që ka Bashkimi Mirëdit në energjinë elektrike. Bashkimi Mirëdit shpenzon diku tek 170.000 euro në vit energji elektrike dhe këtë kemi konkuruar një projekt, e kemi fituar atë, presim shumë shpejt të implementohet dhe gradualisht pastaj Bashkimi Mirëdit do kursej për të shërbyer qytetarëve këtë shumë në nevojat tjera që ato kanë në për zona dhe në qytet. Pra kjo është një projekt tjetër, është një projekt për turizmin që dhaja shumë mirë, Mirëdita absolutisht një nga zonat më të mrekullueshme malore për ta vizituar për turizmin, po përpiqemi ta promovojmë maksimalisht që të njihet më shumë dhe mund të jetë e ardhmja e Mirëdita, jo mund të jetë, po janë gjithë që është turizmi dhe vetëm turizmi.